Përshëndetje gjitha. Në këtë video do të shohim se si mund të ndërtojmë grafikun temperaturë-kohë kur japim një lëndë të caktuar nxehtësi të pakufishme. Unë po marr ujin dhe po marr akull në rastin ton, pra kemi akull në minus 20 gradë Celsius. Po japim nxehtësi të akull. Duke dilësh po japim nxehtësi, me kalimin e kohës temperatura do rritet. Pra kemi një zhvendosje si në boshtin e X-ave ashtu edhe në boshtin e Y-ave. Pra dhe të këtij pozicione, ka pozicioni 1, pozicionin 2. Akullit i është dhënë nxehtësi derisa ai ka arritur temperaturën 0 gradë Celsius. Pastaj, dimë që për të kthyer nga akull në ujë, uji kthehet në temperaturën 0 gradë Celsius. Dhe kemi thënë që gjatë ndryshimit fazor nuk ndryshon temperatura. Pra, nga pozicioni 2 në 3, akulli kthehet nga akull në ujë, në pozicionin 2, 3. Dhe nuk ndryshon temperatura, pasi e kemi kthyer në ujë, do të vazhdojmë të japim nxehtësi derisa të arrijmë 100 gradë Celsius. Në 100 gradë Celsius dimë që do të ndryshojë tjetër fazor, nga ujë në akull. Dhe këtu, sërish nuk do të ndryshojë temperatura, derisa të kthehet të gjithë në akull, pra nga ujë në akull. E procesi 3-4. Pastaj, vazhdojmë me rritimin e temperaturës. Për të llogaritur nxehtësinë në gjitha në procesin 1 dhe 2 dhe 3 dhe 4, përdorim formulën Q-ja bazë me M e C r delta T. Pse? Sepse nuk kemi ndryshim fazor, kemi vetëm dhe një nxehtësie. Gjatë procesit 2-3 dhe 4-5, përdorim formulën Q-ja bazë me MRL. Pse? Sepse gjatë tyre procesave kemi ndryshim fazor. Ju faleminderit që më ndoqët.